Mirë kthyer sërish në transmetimin tonë drejt për drejtja me Vin Verin, i cili sapo ka lançuar këngën projektin më të fundit muzikor që e gjeni në platformat muzikore të gjitha, me sa kam parë, ti ke një abonim zyrtar edhe në programet. Që pjesa më e madhe, për shembull Spotify ka një nam në gjithë botën, në Shqipëri akoma s'ka ardhur zyrtarisht. Çiksiklet me këto platforma, këto kanë përshtypjen që edhe dyshimet për klikime i bëjnë që të stepen për të ardhur në Shqipëri. Po, sigurisht është pjesa kryesore. Kështu që hiqni një dorë nga blerja e klikimeve që të kemi programe të ore se vdiqëm. Sepse nuk ka Shqipëria nuk ka standarde për të pasur. Mendoj se edhe në Shqipëri me kalimin e kohës do hy, por që po gjithsesi për të mos e bërë situatën në gri. Është çështja e abonimit pastaj, ato janë Spotify janë me pagesë dhe e shohin pjesën ekonomike që ndoshta nuk i intereson aty. Po, se ne në Shqipëri jemi mësuar, shkon në YouTube, shkon në Google, gjen një link që e shkarkon nga YouTube dhe me kaq mbaron filmi. Vin Veli po ashtu do të jetë në momente të tjera televizive me mua, por dua ta ngacmoj pak tani, e di që do më shaj shumë. U fol sërish për jetën personale, nuk do flas për të shkuar për të tashmen, na than portalet që ti je në një lidhje. Me atë lidhjen, jemi në një lidhje apo jo? Po, s'ishte lidhje. S'ishte lidhje? Ç'a ishte? Nuk është lidhje, nuk ka lidhje. Nuk ishte lidhje, se nuk ka lidhje. Fantastike fare. Ka kuriozitet për Vin Velen, gjithmonë ka pasur kuriozitet për jetën personale, për djalin që do shohim pak çfarë më vonë. Po e lë fare lidhjen e re që s'pas ka lidhje, si është çuni një herë, më thuaj pak çuni se kam sa foto shumë bukura, e ka një mistresi unë do fort sa e shoh Vin Velen me djalin për Instagram. Më duket si një bomb më vete, është shumë një çapkën. Është. Ka bërë dhe këngë tash, i? Ka bërë këngë? Po. Ku kemi këtë këngën e çunit? E ke aty në Instagram, e ke. Okej. Dhe përush me vesh të gjata. A karota, a salata. Ja, këtu kura salata, janë të dy shumë karizmatik. Është aji, ndjen që është i dhënë pas muzikës, këngët e tuaj dhe gjën shpesh i ka qef. Po, për shumë, atë Miles Away vetëm atë e ka fiksuar që kjo është kënga e babit. Të tjerat nuk është i fiksuar. Atë të parën e mban mend. Është kohë e dedikuar plotësisht kur ti je me çunin, argëtimet me të, se shoh që çon shpesh në ambiente të ndryshme. Është një shok i vogël tani vin për ty, si është raporti? Ka kaluar në atë stadin që është një shok i vogël? Tash besoj këtë vit ndjehemi edhe unë ndjej domethënë që kuptohemi më shumë. Nuk është më aq i lodhshëm sa duhet ta gjymoje gjithkohë, domethënë nuk tash e kuptohemi edhe me fjalë. Sigurisht akoma ka ato teka të situash, do një herë kërkon gjëra që nuk janë të mundura për momentin, por që... Cilat janë disa gjërat që vini thot, mos bab, nuk duhet ta plotsoj, por në fakt i dorëzohesh direkt. Qa të kërkon aji, e gati tu, po më vla ta bëm babi direkt. Ka disa gjëra që e ketë vështirë ta menaxhosh? Pjesën e lodrave, të blerjes të lodrave, dhe e kam shumë të vështirë dhe më duket sikur ne herë nuk kam emocion nga lodrat, sepse unë mundohem, do me thënë, dhe po dhe mërzitem vetë kur nuk ja plëcoj. Qështë si ta shikam, jam bërë pak më... Ku është tani të motorat, të makinat? Tek robotat. Te robotat! Ka blerë tre herë njëtë një robot, nuk e di pse. Më tonë ai shef e ka dhe... E më pse, për qa punon babi, për çunin? Gjeta kam shumë audio në studio. Për çunin punon, pra robota, makina, janë këto gjithmonë dëshirat maksimale? Aty është, e robotat e makinat. Te robotat. Nuk... Te topat, tuk së shef, nuk është se ka këshu preferencë. Nëjë preferencë. Mirë, e përshëndesim dhe puth fort nga ekranit, tani e rikthehem tek diskutimi, pra ti nuk je në një lidhje, portalet u morën me ty sa juan një lidhje, ti u shqetësove nga ajo lidhja në portal, si është zemra e Vinit tani? Se nuk është çudi të thuash që po është zemra. U shqetësova më shumë për mikeshën time që kisha në krahë se sa... Pra ishte të ishtë mikesh, nuk ishte një lidhje... A do në të shqipëse të dalje në portale, ka njerës, ka familje, ka... Ka familje dhe janë gjithmonë shqetësime. Tani, me këtë presionin e portaleve që dashje pa dashje do, apo nuk do t'i e kanë mëndjet e ty... Po, ta shikur marton, do t'a them, pa. Jo, ti me shdo gotë që do dalësh, e ke këtë me rako, bobo, mos po dalë në portale, po... Po, mund dalësh e njerë me gotës në tesës, për shumë dhe... Ope, kam, këshu është bo kjo punë, dhe shqit. Dhe nuk do t'rish ku asë njerë vetëm, do t'marë dhe një tjetër që t'jen tre veta, se qitë... Ku e bre bukën ti? Jo, ka diqka, nuk do t'dalësh dy meshkuj dhe dy femra, se janë qifte dhe janë lidhë. Po, do t'dalësh gjithmonë tre shok dhe një, do më zënë që mos kuptohet e kujtësht. E kupton që a heshin këta njërës ta hajde me mua, dilan, dilan... Jo, se kështu do shte aty, që ishin tre qifte, edhe ne ishim tre qifte aty dhe
Un prandaj isha i lidhur, se ishim 3 çifte. Po këtë mërziti përveç gjendiresës tënde që unë e di dhe kulturës tënde personale që vajza dhe familja të mos ndikoheshin vetë personalisht të mërziti, ka një moment që këto lajme. Jo, jo, nuk më mërziti, jo, nuk mërziti, nuk më bën mbështitje po. Ta thash më tepër për njerëzit që edhe për miqtë e mi që ishin në tavolinë që nuk janë të showbizify, kanë punëra dhe janë në për institucione që... Ja, për të bërën prapë të keqin në bisedë, për të bërë të keqin pro njerëzve që kanë sajuar të lajme, për aq kusht atje personazh publik, duhet ta marrësh këtë kosto, kam përshtypjen. Duhet... Unë po, po jo njerëzit që janë me mu. Njerëzit që janë. Kjo është të përmundon të them që dikush është pedagog, dikush është jurist, dikush punon në hipotek, dikush në polici, janë mi djemi gjithë, mi ishë një tavolinë, po festojmë. Ok, me që ma përmënde dasmën. Se duhet dalin gjithë? Më thuaj kur do të bëjmë dasmën, apo do të hapim vetëm lajmin bam bam? Për gocën që do të vise, nuk e paska. E me ndonë dasmën? Po me dasmën është... Pse shëfë si sigur do të ndonë? Jo, po të them, e me ndonë dasmën? E me ndonë burgun? Se në fakt plak mua ashtu më ka thënë që është burg, po nuk e di, e kemi e frikë dasmën, apo e shikon aty si jo, se kam, të projektuar? E kam shef, më pëlqen. Nëse vjen, vjen. Po, më pëlqen. Nëse vjen, po. Do të ndolli. Nëse ndoll dasma, këtë DJ nuk do dojnë dasmën të ndë? E ma vetëm atë mos ma si të luaj këngët. DJ shqiptar të ndë? Po. Ja, ma. I do të gjithë, yeah. Po ndoj një kështu, ndërkomtarë që do dojnë ta kishën dasmën të ndë? Do doja të fokusohet e këtë tradita shqiptare më te për këtë dasma. Të dasma? Të gjemi një nusëm. Po për bërë e, se për e, se s'kemi gjetur nusëm. Pra, vinë veli, A, nuk e ka gjetur nusëm, B, po jap tani sugjerime për portalet, B, sigurisht që do të martohet të vlasën, nuk është dasma burg, dhe C, është me shoqë, është pa shoqë, kujdes se kanë njerëz, kanë familje dhe këtu mbaron kapitulli. Do të shojmë pak tani si do të lëvizi i ngrirë Vinveli, vdes për këtë momentin, është koha për të quar pak, po posë do luajmë pak kapi sekundat. Ky është momenti që a do ja dali, ta shojmë, a më ja del, më ja del, kote e egzageron kështu bënd të pa mundrën këtu jo, që dronë vini. Po. Loja shumë e thjesht, është shumë e thjesht. Shumë thjesht, ne kemi 6 sekonda në dispozicion. Do t'i kërkojmë një i tjetërit 4 gjëra, por nisë unë i pari, shtypim këtë dhe kemi sekonda nga regjia. E kuptuam? Besoj që po. Po e nisë unë 4 gabimet e pa farshme për një DJ. Jepi, të pa farshme. Shtype dhe mi thuaj 4. Po. Shtype! Të pa farshme në filozofin tënde. Miksimi me fjallë. Si është miksimi me fjallë? Dy fjallë si për njëra tjetër. Ah! Mbaroj sekondat vetëm një, tani i merë ti dhe më kërkon mua. E kuptove logikën e Lojës, bravo, u dojq, hajde. Katër DJ më të mirë se vinë vejti. Thuaj, shka problem, e i shok, i shok, shka problem. Se ti thëmë dhe unë bërë. Edhe një pjetje se ishte perl figura. Katër DJ më të mirë se vinë vejti. Ska vla! Vinë vejti, vinë vejti, vinë vejti, vinë vejti. E, thuj tha se e mi shok. Presion ishte laj si mund të aboja ndryshe. Katër këngët shqiptare, këngët që nuk do t'i luaj e kur, apo nuk do t'i miksoje, bare si që antisitem profesional. Jepi. Ska, faj, ska, gjitha, e shumë buga. Tani seriozisht, si nuk pas ka këngë? Nuk ka këngë që ta shpifin që thua never? Po përse me, unë do t'a them. Eee, po po se the ti kush t'a regulloj tregu, nun? Po nuk regulloj shumë tregu. Si regulloj tregu? Me pun. Me pun, mirë, dakord, marim. Me pun a tha gjatë. Atere do t'i them unë, 4 DJ-t më të mirë se Vinveli janë, vazhdo. Thuj, thuj e marë, se s'vi më. Ashti pa parë. 4 remake të këngëve të vjetra që t'pëlqenë më shumë. Edeur jam të era i strefit, kjo Kthema Kohën më pëlqen shumë, shumë, dhe besoj që me Kthema Kohën jam në regull. Vazhdoj unë të pëlqen Kthema Kohën. Edhe era pastaj, po, 4-6 sekonda janë. 4 herët kur ke thonë, unë nuk punoj më si DJ. Jepi, kur kanë qëlluar? 4 herët, më thua një të pakten, nuk e thot prapë. Ska, fire, ska. Nuk bashku në herë me një shqyqyë. Êshtë pozitivo, re, shiko gjithmonë në gotën plot, është... Hë? 4 punët që do të bëje përveç asaj që bënë. Bankier,
financier, minister, kryeminister. Se mund ta dinte, do ta bëj u tjetën pyetje se në dorë kam. Katër aventurat më të çmendura si DJ që ke bërë ti, ose katër jetë kur e kënaqur, po themi, se ti do thuash aventura. Jepi sa një sekondat. Pa gjum, pa gjum, pa gjum. Pa gjum. Edhe pa gjum kështu. Me substancat narkotike si jemi? Nuk dashu. Alkol, duhan? Duhan, piti, vidi? Fare. Okej, vazhdojmë. Është i ngrirë, se ka bërë... Katër gjërat që bënë më shpesh kur je tap. Ku e mbaj më? Nuk e mbaj më, nuk e mbaj më. Po është vërtet që edhe nuk pi, me thënë të drejtën. Kishim ditëlindjen sot një nga operatore, më solli pak dhe thash nuk mundem. Katër gjërat më qesharake që ke dëgjuar për veten, që ke qeshur kur të kanë thënë që e dëgjota dëgjova për ty. Jepi. Shikoj, këto nuk bën kaq shpejt, por se ku ku më. Okej, stop, stop. Dakor. Fal, jo, tashim fal. Këto janë diç... Ca probleme që këte hynë, këte i dalin e nuk është... Po mirë, oke, oke. Ke shumë të... Me... Atër, hardisku jo të kushton shumë. Dy gjëra më thuaj që ke qeshur. Për shumë, mua më kanë thënë që kam qeshur për ty, që vinë... Po më kem qeshë për momentin, po më kem qeshur... Që vinë veli, nuk të vjen kur pa lek. Kam thënë, së shë vërtet, a im ka thënë, vetëm bëj dasmë se të vjen pa lek. Kam qeshur, se ti bën edhe pa lek. Te miqtë flasë. Po. Tjetër, që ke qeshur, ke thënë seriozisht, për mua kanë thënë kështu. Nuk kujtohet. Nuk kujtohet. Nuk e kam fiksuar. Okej, vazhdo mere, vazhdo mere. Nuk e di. Katër gjërat që dëgjon më shpesh për një DJ. Që janë këshu nami me firmat, ata s'ka si ata, që abuzojnë shumë me alkoholin edhe me lëndët narkotike. Këshu kam dëgjuar. Katër herët kur ke qarë, së fundi, le ta themi, ta zjerojmë pak, së fundi. Vdekja e babajt. Okej. Mjafton me kaq, është e jotja, vazhdo. Katër herë kur ke thënë ky DJ nuk ja vlen ka. Thuaj edhe një herë! Pse keni me katër? Thuaj, kështu është. Katër herët? Katër herët kur ke thënë ky DJ nuk ja vlen. Vlen, atëre. Kur me erdi në studio i ngrirë, kur nuk më tha katër këntarët që ja shpifin, edhe kaq, jo, nuk thonë mirë. Katër gjërat që bën më mirë si babi. Këtu do kesh 400, po 4 duam. Që mendon ti që i bën mirë si bab. Shtype këtë dhe nisim sekundat. Lojrat. Lojrat, një. Bebelina, dy. I kam bodhe ato më përpara, ta shiska më. Tjetër? Kështu ke qenë nga ta që tregon pralla, apo tregon pralla, jo? Apo nuk është ai që do pralla? Histori. Histori? Tregon? Histori. Okej. Histori të fëmiris time. Okej. E keti një merak tani për partneren e re që do të kesh në krah, si do të shkoj ajo me djalin? Është një merak i shtuar sa e ndërton një lidhje, si do të shkoj ajo me djalin? Nuk mendoj. Nuk mendon? Jo. Okej. Katër kujtimet më të mëdha nga familja. Lojrat, festivalet e kalamajve, shpia e pionerit, po themi kështu argëtimi, larja në osum, se andej në berat kemi osumin e që thua ti. Katër gjërat që do kështë bërë ndryshe në jetë, Vinveli, ndryshe, se që ke bërë. Okej, ndaloj kohën se e mbysin kohët, më thuaj 2, 3, 4, 1 gjërat që do kështë bërë ndryshe, ose se do kështë bërë fare si që ke bërë. Shtype. Do kësha punu më shpejt. Më shpejt? Po. Gjithmonë, por jetën personale? Në një gjithë që do doje ta... Në jetën profesionale, po flasë, duhet kësha punu më shpejt me produksionet. Po, në jetën personale? Kam pas një periut të jetës që kam humë ko me... S'kam qenë shumë adapt. Okej, në jetën personale, një gjithë që do ndryshojës, po them 4, 1. Azgjë, azgjë. Azgjë nuk ka për ndryshuar, shepi me këtë alisi, me këtë keqef, me të parëm. Si jemi më shqimin? Kemi ndoj një gjë kështu alergji që ta dim të marim ndoj një urgjensë afer? Ja, ja. Oke, hapim gojën vini, hapi dhe pak, të bëftë mirë. Ke kohën të ndë... Janë gjitha në grënshme, mos e vrit menja. Po, se bëm shaka po. Qfar ndjenë, qfar po konsumon? Nuk është vejnë plastik ose ne hejve. Turshika. Turshi? Po. Me? Kastravezi. Po, bravo, me? Ka diçka tjetër? Ajo masa më... Masa më, po. Turshin, besoj s'ka shqipta që zdoj gjente, po. Si patatet... Një me zero e ka gjetur, ecim! Patate baby. Patate baby, këtë gjën... Pane me zirë gjeta. Këtë gjën vini nuk e disa e ke konsumuar, po... E apim gojnë? Ska më da gjetë letë.
të besoj edhe unë e kam me shumë siklet. Nuk më pëlqen fare mua Vinveli, po. Jo, më shumë mirë për lejtë, thotë. Si të duket? Ja rova emrin. Ua! Ti ja vindim, ja vindim. Është bamba shëmbullor, more. Ja vindim. Fillo me A. As, as, as. Aspirin. Asparag. Asparag, do okej. Nuk më e them kështu? Po po, as kujto. Po jo sa ecza që kishe kështu rreth asparagut, po se ke lëshu të gjithë. Ha. Salca? Se kapa do të mirë, dy pjata i ka gjetur, nuk është keq Vinveli, thoni që DJ nuk ha. Ha edhe, që të shke me të. E treta! Te s'ka për të gjithë. Vinveli, qa po konsumojmë? Nëse do ndo një gjëtë... Në rejse që ka mirë, gustis ka fa vedhëm ha dhe s'plet. Po jo mësa, jo është ta, i e kalon në ande këte majtas djatas dhe i gjenë. Ha. Ti që, ja. E be ki... Kjo është shumë e vështirë. Kjo është vështirë është, po që... Ama burma... Shefi, qa kemi? Po qep o burë. Qep o burë, qa kemi grën ti? Qep, fare. Po e kishe bo qep. Unë po prisa në fakt të thoshtë të mjepni diçka të nxjerë, por... Ishte shumë dikulturuar, ishte e karamelizuar, thot shefi. E fundit, të bëftë mirë, mos mi i këpërëtën. Po nuk gjete këtë fileto. Qa fileto? Peshku. Peshku. S'po e pysim për peshku. Tani s'po e pysim për peshku, po... Aja një gjëra tjetër që t'je kështu? Ka dhe një diçka tjetër. Mund t'a heqesh edhe që ke pysim. Mund t'a heqesh, po. Ka mo. Fileto, peshku, ja. Oke. Fili dhe peshku me salca asparagu. Mirë. Pa asparagu, se të të gjëra një. Ideja është që shko restoran në e më shumë se shdo. Jo, i gjeti. I gjeti, jo, shkoj një. Mund të themi që është nga të parët personaje që ka gjetur tre pjata. Ti datë për qeja apo jo. Jo, qepa, qepa ishte shumë punuar. Pra ne nuk, kuptone, ndjegin e kapa, po nuk... Jo, ishe mirë.